Kryebashkiaka e Shkodrës Voltan Ademi ka kallëzuar penalisht ministrin e Brendshëm Sandër Leshaj dhe punonjës të policisë së shtetit për gazin e hedhur ndaj qytetarëve kundër Ramës në protestën e 20 qershorit në këtë qytet. Leshaj dhe punonjësit e policisë akuzohen për shpërdorim detyre. Padia është depozituar në prokurorinë e rrethit gjyqësor në Shkodër dhe Bashkia e Shkodrës kërkon edhe pezullim të ushtrimit të detyrës publike për personat e kallëzuar penalisht. Në parashtrimin e saj në kallëzimin penal drejtuar organit të akuzës, nënvizohet se në cilësinë e kryetares së Bashkisë Shkodër së bashku me qytetarët po bënin manifestim paqësor në mbrojtjet e të drejtave dhe lirive themelore kushtetuese. Mbrojtjen e të drejtës së votës, e cila është parimi kryesor në zbatim të kushtetutës. Manifestimi ishte paqësor dhe konform dispozitave ligjore në fuqi. Nga ana punojësve të policisë së shtetit dhe punojësve të drejtorisë së policisë vendore Shkodër, është hedhur masivisht gazi me lëndë helmuese mbi qytetarët, të cilët po manifestonin pasisht në qytetin e tyre, situatë e cila është pasqyruar direkt në mediat lokale dhe kombëtare. Pamjet filmike provojnë qartësi se efektiv të policisë së shtetit dhe drejtues të saj, si dhe efektiv në nivel zbatues dhe me dyshimin e arsyeshëm për urdhërat paligjshëm të ministrit të Brendshëm, me anë të veprimeve të tyre kanë konsumuar elementë të veprës penale të shpërdorimit të detyrës, parashikuar nga neni 248 i kodit penal. Në vazhdim të kallëzimit penal, nënvizohet se përdorimi i armëve për përhapjen e gazrave irritues, helmues, është kryer duke cenuar nenin 47 të kushtetutës. Bashkia e Shkodrës në kallëzimin penal për ministrin e Brendshëm dhe punonjës të policisë së shtetit thotë se siç tregojnë edhe pamjet filmike, punonjësit e policisë së shtetit kanë sulmuar me gaz edhe protestues të cilët ishin në kushte të pamundura shëndetësore apo persona që po vinin atyre në ndihmë. Kjo metodë kriminale është shkelje flagrante e ligjit që vënë në rrezik serioz jetën e qytetarëve dhe personave që ishin duke ndihmuar ato. I kërkojnë prokurorisë që të hetojë se çfarë urdhrash janë dhënë që para datës 20 qershor 2019 në lidhje me protestën e kësaj date dhe veçanërisht urdhrat e kësaj date në lidhje me përdorimin e gazit irritues helmues nga ana e policisë për shpërndarjen e protestuesve. Kjo do të ndante përgjegjësinë ligjore individuale të gjithë secilit në këtë shkelje të rëndë ligjore, konform kësaj pike ligjore, thuhet në kallëzimin penal të bërë nga ana e Bashkisë së Shkodrës.